Me mira vetë marshojnë në qytetet të ndryshme në të gjithë vendin, krah për krah njëri tjetrit, duke nxitur shqetësimet se protesta mund të shkaktojë një valë të dytë koronavirusit. Testimi zgjeruar do të ndihmojë në parandalimin e përhapjes së virusit, thotë drejtuesja e grupit punës në shtëpinë e bardhë që trajton situatën lidhur me COVID-19. Kështu që ata që janë përfshirë në protesta paqësore do të mund të dinë statusin e tyre dhe jo ta përhapin virusin pa dieni. Virusi ka shkaktuar vdekjen e më shumë se 106.000 vetëve në shtetet e bashkuara, duke goditur në mënyrë të shpërpjestuar njerëzit me ngjyrë. Kra protestave votuesit në 8 shtete, përfshirë Washington DC, u paracitën të martën për në qëndrave të votimit pjesë e zgjidhive para prake, duke mbajtur distancë fizike nga njëri tjetri, edhe kjo pjesë e rihapjes vëndit. Guvernator i Colorado su tha një qëvënsve se shteti duhet të disë se qëfar burimesh do të ket në dispozicion, nërsa bëm për me rihapjen. If we're plan with our federal... Nëse do të planifikojmë në koordinim me partnerët tanë qeverisë federale, duhet sigurohemi që ky do të jetë një proces i hapur, që të gjithë të dimë saktësisht se çfarë do të marrim dhe kur, çfarë nuk do të marrim dhe pse, dhe atëherë shtetet do të përpiqen të plotësojnë vrimat që u janë krijuar. Disa udhëheqës shtetësh dhe lokalitetesh thonë se urdhrat për qendrimin në shtëpi në pranverë nuk janë një zgjidhje nëse virusi rikthehet në vjeshtë. Nuk mund të kthehemi pa se të themi se do të mbyllemi. Duhet të shkojmë drejt sezonit të vjeshtës duke e ditur se mund të ketë një valë tjetër, por nuk mund të kthehemi tek urdhrat për qendrim në shtëpi. Duhet të jemi në gjendje të menaxhojmë situatën përmes rrezikut që paraqitet dhe kjo përmes testimit, përmes gjurmimit të kontakteve dhe përmes distancimit social derisa të zhvillojmë një vaksinë kundër virusit. Më shumë se 40 milion amerikan kanë aplikuar për pagesën e papunësisë për shkak se situata e krijuar nga pandemia mbylli një pjesë të madhe të ekonomisë së vendit. Demokratët thonë se më shumë se 3 trilion dollar ndihma që janë miratuar deri tani nga Kongresi nuk janë të mjaftueshme. I think be... Kemi nevojë për një masë ligjore të fortë të, të guximshme. Unë mbështes një paketë tjetër ndihme. Por Republikanët e Senatit duan një pauzë në këtë drejtim për të parë ndikimin që do të ketë ndihma e dhënë deri më tani. Ata thonë se do të shohin mundësinë për një paketë tjetër ndihme në, në muajin korrik.